Unë jam baba i tre fëmijëve, i kam dy vajza dhe një djalë. Të tre janë të vaksinuar me kohë. Ndonë se kam mirëkuptim për prindërit se është rënd të merë vendime që kanë të bëjnë në fëmijën e tyre. Dhe përgjegjësia është e madhe, kuptohet. Për atë arsye, për t'i mbrojtur nga sëmundjet serioze, siç është morbili, cilat ndonjëherë mund të kenë pasoja të përhershme dhe serioze, vendimet duhet të bazohen në informacione të argumentuara shkencërisht. Është vërtetuar se mënyra më e mirë dhe më efikase për t'i mbrojtur fëmijët nga sëmundjet është imunizimi i tyre, vaksinimi i tyre, dhe kjo është një fakt i pamohueshëm. Gjatë epidemisë së morbilit që u paraqit në vitin 2018, janë vaksinuar rreth 46.000 fëmijë dhe deri më tani nuk ka asnjë reaksion të padëshiruar nga vaksinimi i tyre. Vaksinoni fëmijët me kohë sepse kjo është mënyra më e mirë për ta mbrojtur shëndetin e tyre. Zashtiteni zajedno. Redovnite vakcini za deca deluvat.